Harta Date bën deklaratën e fortë për Ramën. Kryeministri Edi Rama është braktisur edhe nga vetë socialistët. Kjo ka qenë deklarata e fortë e ish-ministres së jashtme socialiste. Po ashtu Date foli për situatën politike në vend, ndërsa tha se duket sikur opozita ka marrë garanci që të ndërpres protestat dhe të përfshihet në reformën zgjedhore, pasi sipas saj kanë mundësi që të fitojnë zgjedhjet. Duket sikur opozita ka marrë garanci që të ndërpres protestat të përfshihet në reformën zgjedhore, sepse ka gjithë mundësit të fitoj zgjedhjet pasi Rama është braktisur dhe nga socialistët, si që pa dhe në zgjedhjet e fundit. Në zgjedhjet e fundit u braktis Rama dhe nga socialistët, në disa zona ku unë njoh mirë, kishte mbushje kutish në fletë votimi që kalonin numrin e votuesve, u shpreh Date.